Mos më po kërko të të them lam të mirë. Gjensila Mirtezaj thumbon beskallakun me këngën e saj të re. Gjensila Mirtezaj po bëhet gati për lançimin e projektit Motori Muzikor. Këtë e ka bërë të ditur vetë këngëtarja përmes një postimi në Instagram ku ka publikuar edhe një fragment të këngës. A çfarë po vjen, çfarë po vjen ka shkruar këngëtarja në Insta storyn e saj. Por më tepër ajo pikasi vëmendjen e gjithëve ishte teksti i këngës së saj të re që duket mjaft pikant. Ti mos më kërko të të them lam të mirë. E di o shpirt që t'kam mërzitë, e di shumë mirë, është pjesë nga kënga e Gjensilës që do të sjellë së shpejti. Disa mund të spekulojnë se me këtë fjalë ajo ka thumbuar beskallakun, duke qenë se këto muaj çifti po spekulohet se i ka dhënë fund lidhjes së tyre dhe tashmë zërat janë më konkret se kurrë më parë.